Raporti i tyre është kryetema e mediave rozë. Po flasim për lidhjen e Gjestit me Egli Takon. Së fundmi, Gjesti në një intervistë ka vendosur të flasë hapur për raportin me Eglin. Na duhet të theksojmë se Gjesti zgjodhi të jetë i sinqertë, duke përshkruar situatën si një lidhje me ulje-ngritje dhe duke u shprehur se janë të dy të zënë me punë. E kemi një lloj marrëdhënie, kanjëherë po ndahem, kanjëherë po ndreqem. Edhe na i kemi punët tona, por e kuptoj ngarkesën. I pyetur me cilën këngë do të të përshëndeste Eglin, ai zgjodhi këngën E shkuar e harruar, por përveç titullit, ai zgjodhi edhe një frazë tjetër, I kënaqur jam ditën kur të kam njoft, duke shoqëruar deklaratën e tij me një buzëqeshje. Dhe me këtë, ai la të kuptohet se dyshja janë ende të bashkuar, por edhe në një farë mënyre, duke i futur fansat e tyre në një qorrsokak se nuk dinë se çfarë të besojnë. Përveç jetës personale, Gjesti u shpreh se është duke punuar në projekte të reja muzikore që pritet të publikohen së shpejti dhe natyrisht që do të përqafohen menjëherë nga publiku shqiptar, por jo vetëm. Ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar.